Policia rrugore në Durrës ka intensifikuar sot kontrollet në akset kryesore të qytetit, që në orët e para të mëngjesit uniformat blu të policisë rrugore kanë organizuar kontrollet të shtuara. Mjetet shihet që ndalohen në rrugë dhe drejtuesve u kontrollohen dokumentat përkatëse. Kontrollet janë kryer në postobloqet e zakonshme të saj të ngritura përgjatë autostradës Durrës-Tiranë dhe pranë mbikalimeve të Shkozetit dhe atij të Plepave. Domse këto kontrolle duken si rutinë, shtimi i tyre gjatë ditës së sotme tregon se janë të gjitha masa të shtuara për shkak të protestës së rithemeluesve të Partisë Demokratike që është zhvilluar sot në kryeqytet. Në sitën e kontrolleve policore shihen se janë kryesisht automjetet e mbushura me të rinj, mjetet me xhama të zi e ato të dyshimta. Ditën e sotme, ashtu siç ishte parashikuar, ish kryeministri dhe ish lideri historik i SDA-s, Sali Berisha, me mbështetësit e grupimit të rithemelimit të Partisë Demokratike, kanë organizuar një protest përpara selisë blu me qëllim largimin e kryetarit aktual të kësaj partie, Lulsim Basha.